Sigurimi i terapisë Srikafta për pacientët me fibrozë cistike ka mbetur në për labirintet qeveritare, thonë antarët e shoqatës së pacientëve me fibrozë cistike. Ata thonë se asgjë konkrete nuk ka lëvizur në këtë drejtim, që prej 2 muajve, kur përfaqësuesit e kësaj shoqate realizuan takime me institucionet përkatëse për të kërkuar sigurimin e terapisë, shprehen të revoltuar, ndërka që potencojnë se nevoja për pranimin e kësaj terapie është vazhdimi një jete të shëndetshme për ta. Prindërit e pacientëve u rikujtojnë premtimin e marë për qasjen në terapinë modulare për të gjithë pacientët me fibrozë cistike dhe shpresojmë që ky premtim të realizohet sa më shpejt të jetë e mundur. Pavarësisht se pacientët mbi 26 vjeç paguajnë privatisht, autoritetet sqarojnë se pacientët me këtë sëmundje janë të liruar tërësisht nga participimi dhe se një gjë e tillë parashihet me programin e Ministrisë së Shëndetësisë, por se një gjë e tillë nuk zbatohet. Për momentin, shteti ka siguruar terapi vetëm për 12 pacient me fibrozë cistike, gjendja e të cilëve ka qenë kritike, në ndërkohë që në pritje të kësaj terapie janë dhe mbi 100 pacientë të tjerë të prekur nga kjo sëmundje.